Kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja në takimin e sotëm me ekzekutivin kanë miratuar 21 vendime. Kështu, drejtoria e shërbimeve publike tashmë ka shpallur tenderet për ndërtimin e rrugës Emin Abazi, Petru Marko, Mon Karavida dhe ndërtimin e infrastrukturës në fshatrat e Lumbardit, si dhe ndërtimin e infrastrukturës për rrugët lokale në fshatin Zez dhe njëkohësisht rregullimin e shtratit e Lumbardit tregon zëdhënësi komunës Ymer Berisha. Drejtoria e shërbimeve publike si zakonisht ka dalë me kërkesa që në disa rrugë në qytetin e Prizrenit të kupëzohen dhe të evitohet pluhri dhe balta, bëhet fjalë për rrugën Emin Abazi, Petru Marko dhe rrugën Mon Karavidaj. Po ashtu kjo drejtori do të rregullon infrastrukturën rrugore në disa fshatra të Lumbardit dhe infrastrukturën ose rrugicat në fshatin Zëjz të komunës e Prizrenit. Besojmë që me këte agenda dhe këte dinamik të punës, shumë shpejt do të mbyllim hartën e nevojave për rrugët qoftë në pjesën urbane të qytetit qoftë në fshatrat 74 me cilat ne administrojmë. Sot po ashtu, Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve ka dalë me dy kërkesa që kanë ardhur nga komuniteti turk. Pjesën e parë, shënimin e ditës kombëtare turke, të cilën komuna do ta mbështesë me 2000 euro dhe kemi një aktivitet ose një eveniment të ku do të pasqyrohen vlerat e muzikës turke me tekste veçantë dhe patëm kënaqësinë që të mbështesim këtë projekt me 1500 euro. Zëdhënësi Berisha bëri të ditur se këtë vit organizohet panajiri i veshjeve tradicionale dhe artizanale, si dhe trajnime për rikthimin e zeve të zhdukura tradicionale me cilat qyteti Prizrenit dikur ishte i njohur. Ka kërkuar nga kryetari i komunës që të bëhet një thirrje publike për gjithë qytetarët të cilët merren me zejet e vjetra, siç janë për shembull Gajtangjit, domethënë këta që Briskagjit e forma tjera të kësaj natyre, kanë ftesë publike që të organizojnë komuna një trajnim në mënyrë që të ruhet vazhdimësia e zejeve tradicionale në komunën tonë, gjithsesi në qytetin tonë. Qëllimi është thjesht ta ruajmë edhe këtë zeje, ta ruajmë edhe këtë traditë, ta ruajmë edhe këtë qytetari dhe komuna të jetë sovrani ose mbështetësi për të dhënë një input në zhvillimin edhe të këtij sektori të ekonomisë, por edhe të etnokulturës sonë. A i bërë me dije se Drejtoria e Arsimit dhe Shkencës tashmë kanë hapur tenderet për renovim të dyshemeve në disa klasa të sallës arsimtarëve në shkollën fillore të mesme të urtë Motrat Qiriazi dhe disa nga shërbimet tjera, kurse zyra për komunitete dhe kthim ka formuar dhe ka emruar grupin punus për artimin e planit komunal për personat e zhvendosër me zgjidhje të qëndrueshme.